Need to draw a test. Join the battle. Hei sukdesuuse, myös täällä on kanalin tämän Onjan Siege, tässä on Demik Thymeni super video. Satoi viimi spinit per Angelika abotutat ei kutse, että Angel se on se ikkemiä on vist. Mutta on se mikä on Tsugarena. Ja vekto, dumdon ska doimreina nesta kata rool, vekstu se saa ska doil videare. Edhe me këtyr të dojmarëm dhe më dhe në spen. Kështu që mos harane me bo like e video, me bo subscribe kanalin tem Sieg edhe aktivizoni zilën. Gjithashtu na bo një follow edhe në Trava edhe i falenderojmë persona që po na komentojnë në video të tona. Kështu që i qesëm edhe mesajt dhe të në që a kanë shujtë që më kanë bëqit mas shumëte. Kështu që vazhdojmë na për spinin. Atere, e kam po më kam pëllqyshën këta veshja. Kështu që të këshyrim sash, a kemi shansë, nuk e di, kemi prometit 12.285 diamanta. Shpresojmë mos të hargjojmë shumë diamanta. Kjo është, atere janë dy këtëne. E kemi për djemët, edhe kemi për qiket. Edhe që tërsem këta janë Kitch Sine Palide, Mr. Vagor Box, Beach. A mo është nisa një mirë se këtë janë, që me thonë, normal, asë kur kush nuk është rare për shamo që kjo që bje mas zoshme. Më dohët se vesh kjo është që bje mas zoshme si gjithë. Po gjithë e se na doj marrem edhe doj e festojmë dhe kallën këtë nejmë për gjithë. Përbët sa i kemi një free spin dhe spina një special spin. One e di një taktik që gjithë kur e kam përdor ka funksionu. Ishtu që shpresojmë që ka me funksionu vrap gjithëse. Edhe një sen tjetër i kam përësit një të në rale. E ta shta shumë me kanë me miqu mua për jo. Të më thonë që të tutat e kuqe të Angelet. Veç dhe të numër me alan e esë, së mbojnë mu për ndryshe. Po gjithës se më sarane me bo like, me komentue, edhe me aktivizu zilën në YouTube, do shkojmë për 50.000 subscribers para vitit 2022. Do e kallim Kate Nane subscribe! Ok? Subscribe! Adere! Do e njësim spinës e ndërkohë dhe më dhe njemi qëtashe jemi live në YouTube me 175 veta. Edhe jemi live në Trova me 260 veta, që që përshëndesim këtë dhe shkëmanët edhe lusët e tona. Sa është dhe njësim spinin. E bojmi një free spin që është spini poti jetës që me nara për që saj o zët. Mrekulli është, mrekulli, mrekulli, kështu që e bojmi një free spin. Por që e fikja është përshëndesim që nëzemi, jam dhe se di që i muzikja që tane. Kështë e bojmë një free spin. Okej. Dhe mëllë që e shifëni, Angelikat sprinter që anë për djemë janë ma rare që binë ma zëshmë. Shtane e kemi një 10 spina. E bojmë një 10 spina. Ajde. Shka thumë më mëra. Ku, desë ketë. Më shtoj diamante, la, shka ma thënë ketë. Ajde, elbet, të përka dole këtë ro, përpa këtë ro. Dhe jo shqipë ka. Ka janë në mere, ku për paket të ro? A jatën e mora, ku më doku qeka ma jatën, gjithë që zbiga di qka se një mirë. Hajde, hajde, fundit e fundit, ku për pak. Për pak kem të fitu qate. Kemi e një special spin. Okej, më jam të e bo metodën dhe më thonë. E bo mi këtane. Qëtu funksionan metoda? Një spin kështo, 200 kësi, një special spin. Ta një shkojmë pite masë, dhe më dhonë. Metoda që shto, qofim se apo funksionan apo e ka ndruat metodën. Se mua qëtu më patën ka të në Instagram, edhe në Discord bashkujta e Free Fire ati. Ba thonë, hej, si gjithë qështu bënja qështu se fitera vëtë, ta, pa, ra, pa, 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 hajtë. E që shto? Hajde more, hajde! Ku
kusë fitova ku gjajq. Ta shkojmë me një special spin. Ta shkojmë e kundër ta. Dhe më thonë për me funksionu, mos me arzit shumë diamante, shkojmë më njërën e kundër. Po, në këtë rast nuk e marrim ndyshin këta heq. E shirë ne këtë vepon që e kam, nuk e marrim heq, shkojmë i pipit e poshtë. Ashtë i shkalla bje. Po! Yes! Mbron, tuta dhe kuqe për femra me rëm shpije. Se ke këtë bloku, ke këtë malon atë anal. Aj. Mamma mia. Upa. A më këtë ti marrë ata? Se, mora tuta dhe kuqe. Këto janë të mund tuta të gushe për femra. Kështu që GG. Vesh pak. Ta se kemi e një spin që tonë? Ok. Ta shë dollim për këtonë të i këshyrim tutat. Të mdo këto janë garan për femra janë. E disha. Kresore ne kemi marrë, apo këptan? Kresore marrëm qëta. Jemi për tjerët. Aja refresh. Atere. Të bëllojmë tash kemi shku pite mas, tash du të me shku prap pite mas, apo pëtan, deri sa të bjerë i kjene. Tash kur të boj me ani spin, tani i marim këtë naj. Të njëse. Aji! Shajzin! Dhe sfina. Ku, come on! Please! Please! Ku thi shqip kaver? Ku këtë ro për pak? Për pak që dyer këtë ro? E trejta e vërt... E trejta e vërteta? Ku për pak? Për pak bro. Ku për pak. Ta shi marëm ta. Marëm që kemi marë. Sa shkojmë i pi mara dhe më dhe, një spin dhe spina, një special spin. Ok, s'ka sen. Come on, come on, come on bro, come on, come on, come on. Please, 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 jepi bro, jepi. Let's fucking go, 10 million diamanta që ti qatë mi. Që ti mere. U më shko të poshtë, ope gjet. Nalt, nalt. Y që po pak manina, pak manina. Pa, jo shumë ose shtyshëm, magnet! Kuuu, kënona jam e kolli këtë njën. Ka e ma të bu? Kuuu, për pak e të rrë! Rrë! Come on bro, come on, come on, come on! Come on, come on, come on, come on, come on, not, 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 not. Çto, çto? Ku këtë në rohë për pak? Come on, bro, oh, shit, në rohë, bro. Ku që, për femra, mo. Shopë në avi në vladë i posë, i kom të femra, së shumë. Nëjse, bujnë, që. Hajde, not, not. Ty, për pak. Ku... Nuk do me dhon. Nuk do me dhon. Nuk do me dhon. Ku. I kemi 11,000 diamante dhe sash. Domthon nëse vimi me 10 spina
I bje 5 spina ka leqe. Do i bim 10 spina ka leqe. Jo, 5 spina ka leqe. Do i bim, ngoni qate. Do i bim 5 spine nga 10. Do i kom nënën. Ok, let's fucking go. 5 spina nga 10. Come on, come on, come on. Një trik e resash. Come on, come on, come on, come on, please, please, please. Qëtë do të me naron 100 milion për qene? 100 milion për qene se 5 spina nga 10 janë këto. Come on, come on. Cool për pake, holy shit. Mos! Mos, mos, shtu, shtu. Please, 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 please. Please, not! Come on, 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 bro, come on. Come on, bro, hide, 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 hide. Hide the bomba! Please, general! Se maru me hajt. Please. Nalu me nalt dikon me ty. Ton këshin 700 mi. I kime a 2 spine tira. Ade, come on bro, come on. Come on, come on, come on. Cool. A spini, dhe bojmë edhe një spin dheqe, mandej dhe bojmë një special spin. 4 special spina dhe mëllon dhe bojmë. Come on. Qërëve në aron tutët për qika, tutët për djemë nuk për nabinë vërë. What the fuck is this shit, bro? Dhe dalim në herë ati me është në prapë që të e bloku në kejtja kajtë në nëmë. Disa, nuk e disa i ka marrë gjitha, ku. 2000 diamanta po. Dhe boj me 5 special spina. Special spini po. Come on, come on, come on. Ku, for fuck e të ro, lë. Please, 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 please. Piti Allah. Shamka jap. Come on, come on, come on, come on, come on. Mos. Kote, kote jom t'i hargjit qëta. Kuuu. Kote, kote. Së di Allah shka me bo. Së di shka me bo, bro. Ka lidhe be skip animation, që? Ka lidhe. Se pe argjoj me dhe njimi diamante. Ska lidhe, bro. Qe, shko ma jelë këta, bro. Join the battle. Dhe ma në fundi kemi fitu e tutat e kuqe. Shpresoj që i ka pëlqyer kjo video. Nëse i ka pëlqyer,
Mos harrono po like, subscribe edhe në videon e ardhshme. Rrim me tutat e kuqe, çikave. Natër mirë.